Nitrokomponimet aromatike përfitojnë let me nitrimin e hidrokarbureve aromatike me përzirin acidi nitrik dhe acidit sulfurik. Kjo është një reakcion elektrofilik i zëvendësimit tipik për të gjitha komponimet aromatike. Ioni pozitiv i nitroniumit i formuar nga përzirja acidit nitrik dhe acidit sulfurik tërhiqet të kunoza e benzenit e pasur me elektrone dhe zëvendëson njërin nga atomet e hidrogenit. Reduktimi i nitrokomponimeve jep amina primare aromatike. Për shembull, reduktimi i nitrobenzenit në pranin të hekurit dhe acidit kloridrik jep anilinën. Edhe reagjent tjerë të reduktimit mund të shfrytëzojnë për këtë qëllim. Metali i kallajt në acidin kloridrik, kloruri i kallajt, bile dhe gazi i hidrogenit me niklin si katalizator. Aminat aromatike sekundare dhe terciare përfitojnë me acilimin e aminave, të pasuar me reduktimin e amideve rezultuese. Për shembull, reaksioni i anilinës me halogjenurin acel dhe reduktimi pasues i amidit rezultues me hidrurin e litium aluminit jep aminën sekundare në fenil alkil amin.